Të gjithë dinë se ndotja sjell pasoja negative. Organizata Botërore e Shëndetësisë vlerëson se vetëm ndotja e ajrit vret rreth 6.5 milion njerëz në vit. Kjo është 10% e të gjitha vdekjeve të marra së bashku. Vitet e fundit hulumtimet nga ekonomistët theksojnë se ndotja na dëmton më shumë nga sa mund të mendojmë. Nga studimi rezultoi se fushat e lindura në vende me më shumë ndotje priren të lindin me shëndet më të dobët. Ndotja natyrisht nuk prek vetëm foshnjat. Tre ekonomistë matë ndoti në një seri turneshau në Gjermani dhe doli në konkluzion se lojtarët bën më shumë gabime në ditët me ndotje më të lartë. Ajo që po mësojmë nga një shumë dëshmëri e gjerë studimesh është se ndotja rrezikon shëndetin, dhe jo vetëm, por IQ-n dhe produktivitetin. Në fjalë të tjera, ndotja është një sulm ndaj kapitalit njerëzor, dhe kapitali njerëzor është kontributi më i rëndësishëm në ekonominë.